bravo, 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 jeni. A, po tani ete prove, Rosi. Ete prove. Ete prove. Nosë të gjemë më të thuash djemve, si i thua mëj? Në qunat shqiptarë janë zdromë, se komplet. Po, pra, po, po, po. Si, jo. Në grud të re, e diti ku është grud e re? Ja. Në Shkodër, Rosi. A, Shkodrën e di, po, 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 po. Një fshat i tërë, prej 6 vitesh, vuan mungesën e ujit të pishëm. Prej sa vitesh, Shofjori? 6 vite, dhe banorët e grudës re... Po nuk kanë uj fare as për të lasë, për të pishë, për... Po, të them, detyrojnë të paguajnë 15.000 lekë në muaj, që të sigurojnë ujin e pishëm. Shumica e banorëve të zonës kanë hapur puse, sepse e kanë të pa mundur të apërballojnë këtë shifër ekonomikisht. Dhe kur them banorët e grudës së re, të fshatit grudë e re, nuk e kanë fjallën për 2 familje, 10 familje, 15 familje. Bëhet fjallë për 4.000 banorë. 4.000 banorë që prej 6 vitesh vuajn mungesën e ujit të pishëm, 4.000 banorë që prej 6 vitesh përballen çdo ditë me neglizhencën, me indiferentizmin e ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve Shkodër. Si pastaj duan duan edhe vota. Nuk do t'ja di për 4.000 banorët e grudës së re. Si mund të jetojnë në vitin 2019 pa ujë të pishëm, ose pa ujë fare? E bëjmë ne këtë vend, po ta kishit bërë zoti kryeministër. Se bën dot. Ta kishit bërë. Ta kishit bërë se vuan njerëzit për ujë të pishëm. Janë tek thesa e fundit, Rozi. 6 vite thashë Shokofiori, ja? 6 vite. Jo 40 banor, as 400 banor. 4.000 banor të lënë në harres. Të lëm pa ujë të pishëm, e kupton? Nuk e kuptoj për çfarë i marrin votat Shokofiori. Nuk e di. Ndiqi pak se çfarë thon banorët, Rozi. Janë 2.000 familje në fshatin Grudë të Re në Shkodër, të cilët kanë 6 vite që nuk furnizohen me ujë të pishëm. Si e bëni ju 6 vite pa ujë? Më në një shto, veç ku kena marrë në i fije so me pi. Unë për vetën që në karosë shkirë, në balite jam. Pa ujë jam. Sa ju kushton ujë në një muaj? Një familje normale dën ujë, paktën 15 cisterna në ujë. Botat në blerë, ka 10.000 lekë, 150.000 lekë, ka shko kosa një familje në një muaj. Në jena 6 vjetë pa ujë pishim. Kena hap do pusa me bërgë, e laj nuk ka ujë pishim. Ato me i bo analizat, a nuk bën për me lajnë të gushinës. Nësë mund e bojmë vetit, e na tonë sunë, e me hime e bo ujët. Kena kërkuar që a kena mujtë, e nuk e ka që a kush kryet për ne. Ne e qyshën 2013, si e ka marë qeverin kushasët, na ujtë pishim s'kena pas. Unë ka shumë herë si shkojnë, mi dy orë për një të jam 63 vjetë, shkoj e mush ujë me bidona, një bicikletë, se vjen ujtë e rjullit. Funi, funi, bile në këtë zonë, 3-4 qezme publike, se s'po thëna ujë, me në e prëmë ujë për gjithë shpi. Bile të pakten, që mos shkojmë në koplik me mush ujë, po të pakten ta kena ujtë pishëm, pim ujë. Njërëzore. Mu diskutu në 2010, po ujë s'ka hadhi më i matë. Si bëhet hadhi i plakut, si bëhet hadhi ati i cmurit, si bëhet hadhi gjithë kuj, kuj diskutohet nuk ka spitali ujë, kuj nuk ka shkolla, kuj nuk kanë kur kush, hadhi janë shumë i matë. Ishala dhe zotin janë i mënë, hadhi dhe në ditë sotit nuk ka pasi, thonë 6 vjetë me radhi, thonë 2010, ma keq nuk ka, mu diskutu në papi kuj. 6.000 banorë të diskutohen në 2019, pa ujë, kjo nuk falet. Ujt pishëm se ujë pusash ka ikoha për me pima, që këta ujë, kur rrinë në një gotë, 10 minuta, dekanton, ngelqerori, dhe bëhet ujë, pa pishëm, bëhet ujë që dhe mos me la robat. Të vjen të qash, të vjen të ullërasësh, të vjen ta malkosh këtë vënd, vërtet ta malkosh këtë vënd, Rozi, sepse është e pa imaginueshme. Të jetosh do ditë për siguruar ujën e pishëm. Kjo është e të mërshme, është e të mërshme. Nuk duhet të ndodhi, jo ta mendosh, nuk duhet të ndodhi. Në këto temperatura ka që të larta, mos të kesh elementin kryesor, jetik. Baz jetik. Ujën e pishëm. Ata i keni zgjedhur ju, nuk jemi zgjedhur ne. Tani jeni justifikuar, zoti Rama. Nuk e di se si nuk u vjen turp. Ta them sinqerisht, që lën 4.000 banor pa ujë të pishëm, të detyrosh fëmijë të vegjël, grashtat zana, pleq në mosh, dhe
të moshuar, të mbushin me kova, të transportojnë nga një vend në një vend tjetër. Si surreale, sikur po shikon një film. Është merr. Do të shohim tani se çfarë bën një moshuar 85 vjeçar për siguruar ujin e pishëm. Banori i zonës. Në krahun tim është Mark Gjoni, 85 vjeç, invalid nga gruda, i cili detyrohet ta bëjë këtë rrugë për ditë për të siguruar ujë për veten e tij dhe për bashkëshorten. Punë për ditë të mush ujë. Hem me pi ujë, hem për me lo. O gjyshi, tani është vap. Në këtë kohë del ti për ujë gjithmonë në dreg del? Për ditë në gjithë shtu. Ullodha pak so, se shumësiri pa uj, dhe të më shku. Ose në në morën shtetin me përshu, dhe se agen të rëzi. A i uj që ke mbushu, për sa ditë të del? Ato shishet? Për sa zotin, dhe më hënë për 3 ditë. I dhe më në në shumis me pokic. Për uj, në uj shumë bëna për uj jeta uj. Jena keq, jena dhe pleq, jena të smurë, uj s'kena me pi, edhe për me lo, me shplona duhet. Si e bëni për t'u larë, se e për t'pirë soli buri, po për t'larë? Në një shto përra, me karot zërët. Por, se të uj t'pist, të njënë si bubreca në përda. Dalin të uj i pusit? Po, dalin. Qezme në kena atë, kur i fje uj se kena. Nëna ti, a mund të ndimosh në njëherë burin që mos të shkoja? Për të të filja nuk ka zoja. Si jam e zoja, në karos jam, në valite jam, e smur jam, e nuk munëm. Korrik i vitit 2019, ky është realiteti trisht në fshatin Glutëre, i cili ndodhet vetëm 5 km larg Shkodrës, ku si që shikoni, të moshuarit, sfilite në pikun e vapës, për të siguruar ujë në shtëpit e tyre. Më duket e pa imagjinushme. 85 vjeç dhe ende të rrugëve. 6 vite që ende të rrugëve për të siguruar ujin e pishëm. Është për të vënë duart në kokë. Nuk më duket e pa besueshme. Nuk di. Ky vend të lë pa fjalë. Po të shkoj vetëm të shkoj biseda deri tek ujë i pishëm, më duket pak si e tepruar. Po ne aspirojmë Rozi për të shkuar për Evropa, Evropa po na pret, ja kështu po na pret, duke siguruar ujin e pishëm me karrocë në pikë të vapës. Çfarë bën ndërmarrja e uciellës kanalizimeve në Shkodër shoqëtare? Çfarë bën? Çfarë bën? Ja bëj një thirrje ti Rozi që bëj thirrje me të sjellë ujin banorëve. Kan 6 vite pa ujë. Që nuk do ndodhë gjë sepse nuk ja ndjen njeriu Rozi, nuk ja ndjen njeriu. Dhe banorët e asaj zone, sidomos të moshuarit, nuk e meritojnë të vuajnë në këtë mënyrë. Është vërtet skandaloze, është vërtet një situatë alarmante dhe unë uroj shumë që ky emision të shërbej si këmban alarmi, që reagimi të jeti me një hershëm dhe të sigurojnë ujë të pishëm 4.000 banorve të Grudës së Re. Në të mërshme. Ambulanca. Ambulanca, qëfar për ambulanca tani? Pa ujë të pishëm, ojë Rozi. Për dhe ambulanca. Sfidën më të madhe në këtë zonë kam bluzat e barda, që duhet i shërbejnë rreth 4.000 banorve në munges totale ujë. Ka ujë që ndraju e shëndetësore? Se ka marrë dhe në punë të s'ka pas e si her. Tani, në këto kushte si e bëni, se ujë është i domosdoshëm? Mushin vetëm dhe këto ka ishi këtu. Jeni ankuar për këtë situatë që keni? Jena ankuar të komuna, të komuna Rrafina. Qëfar ju kanë thënë? Ne kanë mëjtë vesh me shprejtë, sa njështu. Si përfëndim, së ne kanë zhjithë gjo, dhe një tash.
Vështërsi t'i hasim në çdo moment ku nuk ke ujë, sepse është vetë veni i tillë që na matmollën edhe dezinfektojmë duart për shembull me alkool, përdorim doreza që edhe ata nuk furnizohen në mjaftueshëm, me thënë drejtën, vetë ekzistojnë edhe rrugë private, domethënë personi mund t'i sigurojë nëse kështu. Së vështërsi për ujë ka në çdo moment punës që jena. Për jashtë vetëm sa shkruan me rezervë se ujë duhet të na herat. Se këtu vinë me lloj-lloj smunjesh njerëzit, e mjeku bën vizita, disa herë me kështu me alkool e me ashtoj dezinfektojmë pamukse. Nështë anës është ujë, momentalisht. Kjo është jashtë çdo rregulli që nuk kena ujë, me thënë drejtën. E na s'kena rreshtë të i kërkue, por kaq ka kanë mundësia jonë edhe kaq është plotësue. Këtu ka bëjaki shumë banorë, edhe këtu është një katastrofë me thënë për ujin. Se na i shofim edhe në përshpi, i shofim në vizit, na kena kontakt me njerëzit komplet këtu. E vështërsi ka plot, vështërsi ka që mos me ja pranua viti 2019 tjera me këto vështërsi, ose me këto kushte punet. Na jena detyruar të punojmë me këto kushte, i përmirësojmë individualisht sa kena mundësi, po nuk munen, na gjithë sësi, nuk munen na. Tani, më thua, Shkofjori, si mund të funksionoj një qendër shëndetësore pa ujin e pishëm? Nuk e din. E din këta mjeshtrat e ujësillës kanalizimeve në Shkodër. Po. Duhet ta din patjetër. Qendër shëndetësore që nuk ka ujë të pishëm. Si mund të dalin disa prej tyre në televizor ose të shohim nëpër rrjetet sociale ku tregojnë punën e tyre, arritjet e tyre? Ja shkuam ne. Jetoj pa ujë njerëzit 6 vite. Kjo është e tmerrshme. Shkoja këta edhe tek ndërmarrja e ujësillës kanalizimeve në Shkodër. I dolën? Ndiqe. Si do t'i dalin një? Kam ardhur tek drejtoria e përgjithshme e ujësillës kanalizimit këtu në Shkodër, edhe pse ora shënon 12:30 minuta, dera këtij institucioni është mbyllur dhe këtu nuk ka asnjë punonjës. Do të flisja një çik me drejtorin, në drejtorin, kush është këtu? Asnjë në mesat. Po kush është në një përgjegjës? Asnjë në mesat. Një njerëz që i zëvon. Asnjëri. Ka një mbyll për sa. Pse ka është mbyll? S'ka mundësi të shëhë hën ditë punë. Nuk ka. Aty te dera, kush është informacioni? Aty te dera. Hajde. Hajde. Gjithë kjo godinë, mos këtë asë njeri, po pëse i kemë ora e 12 e gjysë, kur punaj këta? Pra një këtarë me dikoj. Gjeme gjamë. Pas rajmë më të përpeshë. A më gjimon do të me një numër të kontakti të drejtorit e nëndrejtorit? Për në drejtorin e kam, drejtorit nuk e kam. Për mundë me marrën? Po më. Ura njës, pa prej Tiranit dhe me bisedu me dikëm për punën e grudës, e grudës, dhe s'ka ujë. Unë sapo kam ardhur nga gruda, për një problem që kanë banorët aty dhe kanë 6 vite që nuk furnizohen me ujë. Është hedhur tenderi, po përcaktohet fituesi. Pas bisedës telefonike që pata me nëndrejtorin e ujësillës kanalizimit, ky i fundit më ka premtuar që pas një muaj, kjo problematik do të gjejë zgjidhje. Ne do të rikthehemi përsëri për të parë nëse ky problem ka gjetur zgjidhje ose jo. A, e kuptove? Për një muaj, moj, për një muaj. Pritët 6 vjetë. Dhe ata 4.000 banorë, kur kam pritur 6 vjetë. 6 vjetë, pritëm dhe një muaj. Sa të gjejmë zorën, më falni, tubin. Do me thënë, ne pas kemi shkuar, vetëm një muaj për para zgjidhjes. Në avans, për para zgjidhjes. Për të shkëm prapë pas një muaj. Pas një muaj në dorim palarë. Dhe pas taj do vim të lajmin pas një muaj. Atje, atje do da. Një sekundë më bëri përshtypje edhe diçka tjetër. Në orën 12:30 të drekës, po. As një punonjës në teren. Kanë qenë në teren. Ah, janë teren. Do të thonë nuk ka. Dalin gjithë në teren për respektive, punojnë. Vetëm këtë, vetëm këtë vendin këtu ku nuk ka ujë 6 vjet, nuk ka kaluar asnjëri te këtë terren. Që të bëjnë një inspektim, a të shoj pa ama për një muaj? Një muaj. Ah, kur pritën 6 vjet, prisin edhe një muaj. Ne pas një muaji do të jemi sërish aty, domethënë ne. Do të shkoj Alketa Çeku, gazetaria që ndoqi problemin e 4.000 banorëve të Grudës së Re. Një vend që nuk i siguron dot ujin e pishëm qytetarëve të tij. Nuk e di. Nuk e di. Është Ne aspirojmë për çfarë Çeku Fiori? Ehu, bashkimi evropian, bashkimi evropian. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë. Do vim prap pas një muaji në Shkodër. Natën e mirë. Ujë, keni merak vet.